Moti përkeqësuar i fundjavës që lan pas solli probleme në varrezat e qytetit. Bashkia e Vlorës ka bërë tashmë evidentimin e dëmeve, nga ku kanë rezultuar se 7 varre apo thëndryshe varroshe kanë qenë të dëmtuara si pasojë e pishës së rrëzuar në këtë territor. Bashkia e Vlorës edhe sipas kryebashkiakes Brunilda Mersini ka ndryrë me njëherë përprerjen dhe largimin e pemës së rrëzuar, si dhe për pastrimin e të gjithë zonës. Mersini thotë se jemi kujdesur të kontaktojmë me familjet e varreve të dëmtuara në mënyrë që bashkarisht të përfundojmë sa më shpejt sistemimin dhe rikthimin e gjendjes së rregullt në këtë hapësirë të ndjeshme për komunitetin. Ndërkaq, gjatë kësaj tëhëne është punuar konkretisht në teren, edhe pas lajmit të transmetuar në televizionin 6+1 Vlora. Punonjësit e bashkisë kanë bërë të mundur jo vetëm evidentimin e dëmeve, por gjithashtu edhe pastrimin e territorit të varrezave. Sipas punonjësve të shërbimit të varrezave në Bashkinë e Vlorës, janë 21 pisha të rrezikshme, të cilat janë pranë varreve dhe ku mund të sjellin problematika nëse ato do të bien. Ndaj ato janë evidentuara si të rrezikshme dhe në ditët në vijim pritet ndoshta të ketë masa edhe për prerjen e tyre.